Përshëndetje. Banorët në rrugën Blagoja Parovic të Fushtopanës po përballen me pasojat e vërshimit të ujrave të zeza. Ata ankohen se është vështirë banimi këtu për shkak të bodrumeve të mbushura me ujë, erës së keqe dhe mushkonjave. Banorët tregojnë se problemin e tyre e kanë adresuar tek autoritetet përgjegjëse, por problemi nuk është zgjidhur. Bodrume të mbushura me ujë, ere keqe cila vështirëson frymarrjen e banorve, mushkonja dhe insekte të tjera. Këto janë pasojat e shpërthimit të një tubi në rrugën Blagoja Parovic me të cilat ballafaqojnë banorët e lagjes së Fushtopanës. Banorët thonë se kanë njoftuar të gjitha institucionet kompetente për këtë problem, megjithatë edhe për kunder premtimeve të marra. Problemi të tyre nuk po i gjendet zgjidhje. Banorët kanë frikën e shpërndarjes së ndonjë epidemie dhe këtë problem e krahasojnë me koronavirusin, duke e cilësuar madje si akoma më të rrezikshme. Kanalizatia jo 5 muaj, por ka 11 muaj, kanë 12 muaj. Kjo erë që vinë me neve. Unë e sa erë që i darë për jimës, shketë bukë me ble, së në marë frimë. E fëmi që ka bojnë të gjithë ditë dvojshli, ka në me asë. Kjo duhet një rrugë me dalje me pasë. Për së mu me vadhe frimë, së në marë të të kazoj drejtë unë. Pia të erës i asë, frimë së në jam të marë bjasë. Masë ne këta komarecët në mitën ketë, së në rrimë balkona. Duhet me asim e fëmijët me gjithë një rrugë dalje. Në të mëdhet më e kina hongër në pleshtë, si ki, si une, si apë ka të ri, ka ma të ri se asim. Ato duhet pak me gjithë gjendjen e shnedit. Ta është korona, kjo ma korona e madhe, bile s'ka ku të shkoje. Për të futur në përbodrume, banorëve u nevojitet të veshin qizme dhe maska mbrojtëse, ndërsa shqetësimi kryesori tyre mbetet shëndeti i fëmijëve. Këtë problem me kanalizimin e kemi një periudhë më të gjatë, ka shpërthyer tubi kryesor që vend drejt Ramstorit. Kemi dërguar kërkes të komuna Qairi dhe të kujselësja kanalizimi. Kryetari i komunës erdi këtu para zgjedhjeve dhe premtoi me qëllim që të fitoj vota. Këtu ishin të gjithë banorët. Prej atere këtej u kemi dërguar kërkesat të ndryshme dhe asë një përgjigje nuk e kemi marë. Për mes dikujt prej fqinjeve në kanë porositur se do tjetë një e hënë. Por cila e hënë do të jetë, nuk e di. Kështu është tashmë 5 muaj, e patë se si është poshtë. Unë e pytë kryetarin e komunës personalisht, nëse në shtëpinë e ti do të ishte kështu për 5 muaj me radhë, a do të gjente ndonjë zgjidhje. Si që shifni situata gjendja është katastrofë këta. Mas pari, era është, dhe më thonë vjen era keqe, ka mickoja, ka që 5-6 mujë që është këtë problem. Në ka përmëtu edhe, dhe me thonë, kryetari komunës që dhe të ndërton, dhe të ndrejqë këtë pjesë. Mirë po që, dhe me thonë, ka thonë pas zgjedhjeve që dhe të ndërton këtë pjesë, nuk ka reagu kur gjo. Me këtë problematik, ballafaqohen banorët e më shumë ndërtesave të kësaj rruge, gjithsesi ndërtesat 63, 73, 64 dhe 66. Javën e ardhshme pritet të kompletohet kabineti qeveritar, partnerët e koalicionit janë dakorduar për ndarjen e pozicioneve drejtuese në eshalonin e 2 dhe të 3, ndërsa ditëve në vazhdim do të caktohen edhe emrat e kuadrove që do të emrohen. Zëvendës kryeministri Artan Grubi ka treguar 5 ministrit, ku BDI-ja do të ketë zëvendës ministra, ndërsa kjo parti do të delegojë edhe 5 sekretar shtetëror në ministrit të ndryshme. BDI-ja dhe LSDM-ja janë dakorduar për të mbyere dhe drejtorit të cilat i kanë uthequr deri më tani. Për pak ditë do të mësohen emrat e zëvendës ministrave dhe sekretarëve shtetëror. Zëvendës kryeministri Artan Grubi njoftoi sot se vendimi do të merret gjatë ditëve në vazhdim. Në qeverinë e re, BDI-s do t'i takojnë 5 zëvendës ministra dhe po aq sekretar shtetëror. Si se thash dhe më herët, ndarja midis partnerëve të koalicionit është bërë vetëm për nivelin e zëvendës ministra dhe sekretarve shtetëror. Kemi marë ministrin e punëve të brendshme, zëvendës ministrin e punëve të brendshme, zëvendës ministrin e mbrojtjes, të drejtësis, të transportit dhe të shëndetësis, 5 zëvendës ministra dhe 5 sekretar shtetëror, të cilët jemi në proces të emrimit, bashkë edhe me strukturat tona, dhe besoj që nesër pas nesër, në ditët në vijim, do i keni emrat në opinion. Në konferencën e sot me për media, të mbajtur në qeveri,
Grubi i ka quajtur spekulime, emrat e drejtorëve të rinj që kanë qarkulluar dje dhe sot në për disa portale. Ai ka thënë se emrat ende nuk janë caktuar, ndërsa ka sqaruar se BDI ka këmbyer drejtorit me LSDM-n dhe se në këtë mandat do të menaxhoj disa drejtori që nuk i ka pasur më herët, ndërsa kanë hequr dorë edhe nga drejtori që kanë menaxhuar për një dekadë. Ato të cilat i lexova në mediat elektronike gjatë ditës së djeshme dhe të pardjeshme janë absolutisht të pavërteta. Ndarjet në pozicionet e drejtorve nuk janë bërë, por janë bërë disa nga këmbime. Do të thotë, ne kemi pas 5 pozita të drejtorve në drejtori të veçanta dhe i kemi këmbyer me 5 drejtori të tjera në, nga radhët e lidhjes social-demokrate. Për shembull, fondin pensional e kemi drejtuar ne tashmë për më shumë se një dekadë ndoshta, ndërsa kemi këmbyer me ndërmarrjen e rrugëve, apo le të themi postën kombëtare e kemi këmbyer me ndërmarrjen me PSO. Do thotë bëhet fjalë për këmbim të ndërmarrjeve midis udhëheqësve të ndërmarrjeve midis LSDM-s dhe BDI-s në mënyrë që të rifreskohen të gjitha këto drejtori. Në konferencën e sotme për media, Grubi tha se në bashkëpunim me ministrin për administrat publike do të punojnë për sistemim sa më të shpejt të administratorëve në për institucione shtetërore, si dhe për njohjen e diplomave të fakulteteve për administratorët e punësuar deri më tani. Pas regjistrimit të rasteve të para të infektimit me koronavirus në tre qerë dhe në mbar vendin, VMRO Dëpëmaneja ka akuzuar qeverin dhe kryeministrin Saev se kanë dështuar edhe me menaxhimin me pandemin, por edhe në planifikimin për hapjen e qerdheve. Nga opozita thonë se si pasoje këtij dështimi janë vënë në rrezik jetët e fëmijëve dhe familjarëve të tyre, ndërsa ka akuzuar se qeveria ka dështuar edhe me përgatitjen e shkollave fillore dhe të mesme në vend. VMRO DPMN ka akuzuar LSDM-n dhe kryeministrin Zoran Zaev për paaftësi dhe dështim në menaxhimin e situatës me koronavirusin. Pas dështimit në menaxhim, sot jemi dëshmitar të fiaskos edhe në procesin e hapjes së qerdheve dhe shkollave, kanë akuzuar nga opozita. Në një reagim me shkrim të partisë së Mickoskit, thuhet se mospasja e një plani për skrining të punësuarve në qerdhe në ka sjell deri te situata e hapjes pa bërë asnjë ndryshim në mënyrën e funksionimit të tyre. Gjithë kjo filloi pa trajnime adekuate të personelit se si të menaxhoj dhe si të sillen dhe funksionoj në periudhën e pandemisë me koronavirusin dhe pa një skrining të personelit. Për shkak të kësaj ndodh që qerdhet të hapen dhe përsëri të mbyllen, ndërsa fëmijët dhe familjet e tyre, si dhe antarët më të vjetër të familjes, të ekspozohen në rrezik. Andaj, mos realizimi i skriningut të punësuarve dhe organizimi jo adekuat janë kërcënim për krijimin e një klasteri të ri në qerdhe. Për shkak të mungesës së një qëndrimi të duhur nga ana e qeverisë. VMRO DPMN akuzon se pas zgjidhje kanë mbetur edhe prindërit, fëmijët e të cilëve nuk janë pranuar në qerdhe. Opozita ka akuzuar se situatë ngjashme është krijuar edhe me shkollat fillore dhe të mesme. Edhe në shkollat ku një pjesë e fëmijëve duhet të fillojnë më 1 tetor, jemi dëshmitar se nuk ka asnjë plan serioz për menaxhim me krizën e mësimit. Nxënësit po humbin një muaj nga viti shkollor, ndërsa nuk po kryhet asnjë lloj përgatitje. Derisa në rajon në të gjitha vendet shkollat kanë filluar me punë dhe personeli përgatitet dhe trajnohet të reagojë për riaktivizim eventual të pandemisë me koronavirusin, tek ne nuk bëhet asgjë. VMRO DPMN akuzon se qeveria e drejtuar nga LSDM nuk është aftë të ofrojë asnjë zgjidhje për arsimin, as prezencë fizike, as mësim online e as proces të kombinuar. Nga kjo parti i thonë se pas dështimit në shëndetësi, qerdhe dhe në arsim, periudha në vijim do të pasoj edhe fiasko në ekonomi. Edhe gjatë mësimit online është vërejtur se ka qasje selektive dhe të pabarabartë institucionale mes vend banimeve dhe shkollave. Stefani Spirovska, kryetare e Këshillit Rinor të Arsimit, ka deklaruar për Radion Evropa e Lirë se vazhdon të jetë problem thelbësor një sistem i mirëfillt arsimor. Ajo thekson se në sistemin arsimor të Maqedonisë së Veriut ekziston një problem thelbësor. Është qasja jo e barabartë në cilësinë e arsimit, kur krahasohen vend banime ose hapësira të ndryshme ku zhvillohet arsimi.
shto nisop në vëvat një të vërë. Êshtë vëritur se ndërmjet vendeve rurale dhe urbane edhe në kushte normale ekzistojnë dalimet të mëdha në cilësinë e arsimit, duke e marë parasysh se institucionet janë të papërgatitur asaj përket ballafaqimit me situatën dhe mësimin online. Doli në pa fakti se sistemi arsimor për sëri nuk arriti qasje të barabart për të gjithë nxënësit. Në 24 orët e fundit janë bërë 1253 testime, ndërsa janë regjistruar 98 raste të reja me koronavirus në Maqedoninë e Veriut. Sipas dhënave, më tepër raste janë regjistruar në Shkupe dhe ato 17. Gjatë 24 orëve të fundit, 2 persona kanë humbur jetën nga COVID-19. Instituti për Shëndet Publik ka njoftuar se 56 pacientë kanë fituar betejën kundër koronavirusit. 98 raste të reja me koronavirus janë regjistruar në Maqedoninë e Veriut në 24 orët e fundit. Ky numër është pas 1253 testimeve të bëra, kanë njoftuar nga Ministria e Shëndetësisë. Sa i përket rasteve të reja, shumica janë nga Shkupi 17, Kumanova 13, Prilepi 11, Tetova 10. Dy pacient kanë humbur jetën në kushte spitalore, ndërsa Instituti për Shëndet Publik ka regjistruar 56 pacientë të shëruar. Shkup 19, Kumanov 7, Prilep 5, Tetov 3, Struk 3, Manastir 1, Ohër 1, Gostivar 7, Kriva Palank 1, Radovish 1, Berov 3, Delçev 3 dhe Sveti Nikol 2. Gjatë orëve të fundit, sipas të dhënave të publikuara, në klinikën infektive në Shkup janë pranuar 10 persona, ndërsa numri përgjithshëm që po trajtohet në spitale është 85. Nga fillimi i pandemisë deri më tani, janë diagnostifikuar 15791 persona me koronavirus. Prej tyre, 13184 janë shëruar, ndërsa aktiv janë 1959 persona. Numër më të madh të rasteve aktive ka në Shkup, 564, Kumanov 221, Prilep 139 dhe Tetov 127. Policia ka njoftuar se ka vazhduar aktivitetet për zbatimin e masave për mbrojtje nga koronavirusi. Në deklaratën e Ministrisë së Punëve të Brendshme thuhet se në 24 orët e fundit janë regjistruar 517 shkelje në lidhje me masën për mbajtjen e maskës. Ministria e Punëve të Brendshme u bën thirrje qytetarëve që të respektojnë masat dhe protokollet e miratuara nga qeveria për parandalimin e COVID-19. Ministri i Punëve të Jashtme Bujar Osmani ka takuar ambasadorin e Republikës Popullore të Kinës, Zhang Zuo. Në takim, siç shpreh Osmani, është biseduar për intensifikimin e bashkëpunimit me Republikën Popullore të Kinës në sferat me interes të përbashkët, siç është bashkëpunimi ekonomik. Osmani gjithashtu ka falendëruar ambasadorin për ndihmën e dhënë gjatë ballafaqimit me COVID-19, si dhe rolin aktiv të ambasadorit në këtë proces. Ai ka thënë se në të ardhmen do ta intensifikojnë bashkëpunimin me Republikën Popullore të Kinës në sferat me interes të përbashkët, siç është ai ekonomik. Policia ka njoftuar se një grua 70 vjeçare dje është gjetur e vdekur në banesën e saj në Shkup. Ngjarja ka ndodhur në aerodrom, është denoncuar se në një banesë në bulevardin Vitios Mileski Batu është gjetur e vdekur IF-70. Pasi kanë hyrë në banesë, është thirrur ndihma e parë mjekësore dhe nga ana mjekut është konstatuar vdekja pa gjurmë të dhunës. Është njoftuar edhe prokurori publik i cili ka dhënë urdhër që trupi të ndjerës t'i dorëzohet familjes për varrim. Gjatë një kontrolli policor në objektin hotelerik për gjatë autostradës rrugës së vjetër Tetov Shkup, janë hasur 26 persona të gjinisë femërore të cilat kanë punuar si kërcimtare. Siç ka njoftuar Ministria e Punëve të Brendshme, ato janë arrestuar. Dy prej tyre janë shtetase të Republikës së Maqedonisë së Veriut, ndërsa 24 shtetase të huaja, 5 nga Rusia, 7 nga Ukraina, 7 nga Shqipëria, 3 nga Serbia dhe 1 nga Moldavia dhe Bosnia-Hercegovina. Pronari i objektit është ftuar në stacion të policisë në Tetov, theksohet në Kumtes. Në objekt hotelirik në Zherovian të Tetovës është arrestuar sa 25 nga Preshevë për shkak të qëndrimit të parregulluar në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe në objekt hotelirik në fshatin
se të lartë, se e për me të të tovës, janë arrestuar GK 28 dhe RO 22 nga Shqipëria për shkak të qëndrimit të paregulluar, theksohet në komunikat. Lëvizja vetëvendosje ka numëruar dështimet e qeverisë Hoti gjatë 100 ditëve të qeverisjes. Ky subjekt politik konsideron se kjo periudhë ishte 100 ditë në shtrim, dështim, keqmenaxhim, regres, dorëzim. 100 ditë jo legjitime dhe të paligjshme nga qeverisja mirë legjitime që luftonte krimin e korrupsionin, menaxhonte mirë me pandeminë dhe nisi çkapjen e shtetit, u kontrabandua një qeverisje jo legjitime e paligjshme që ju hap Serbis menaxhoi në mënyrë katastrofale me pandeminë dhe rifilloi kapjen e bordeve e ndërmarrjeve publike ashtu si gjithë vetëm klubi politikanëve të stërvjetruar, thuhet në reagimin e vetëvendosjes të postuar në faqen zyrtare në Facebook. 100 ditë në nënshtrim, dështim, keqmenaxhim, regres, dorëzim, 100 ditë jo legjitime dhe të paligjshme, thon nga vetëvendosje. Por kritika ndaj qeverisë Hoti, lëvizja vetëvendosje kanë nxjerrë titujt e portaleve lidhur me parregullsitë që kanë përcjellur ekzekutivin e Kosovës gjatë kësaj periudhe. Ministri i Jashtëm i Turqisë Mevlut Çavuşoğlu lidhur me çështjen e Mezdeut Lindor tha se ai që ka të drejtë nuk largohet nga tryeza, dialogu dhe bisedimet. Çavuşoğlu në konferencën e përbashkët për media pas takimi që zhvilloi në Antalya me ministrin e jashtëm dhe të çështjeve për Evropën e të Maltës, Evarist Bartolo, tha se Turqia është gjithmonë për dialog. Turqia asnjëherë nuk ka synuar të drejtat e vendeve të tjera, por ajo ka mbrojtur deri në fund të drejtën e saj. Ajo do ta mbrojë të drejtën e saj edhe pas kësaj. Çavuşoğlu shpjegoi se disa e kanë perceptuar si tolerim kur Turqia ka ftuar në tryezë Greqinë ose vende tjera. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell është deklaruar për Ballkanin, për çka thotë se BE-ja u përball me një provë të madhe kur bëhet fjalë për zgjidhjen e siç e quan ai grindjen midis Kosovës dhe Serbisë. Derisa fliste për Financial Times, shefi i diplomacisë së BE-s tha se nëse bloku nuk arrin ta stabilizojë Ballkanin, do të jetë shumë e vështirë të konsiderohet një fuqi gjeopolitike. Nëse ne nuk e stabilizojmë Ballkanin, do të jetë shumë e vështirë të konsiderosh një fuqi gjeopolitike, sepse askush tjetër nuk do ta bëj këtë, vetëm evropianët, ka thënë Borrell. Udhëheci i politikës e jashtme të BE-s po ashtu ka paralajmëruar se udhëhecit e bllokut të BE-s do të vendosin sanksione ndaj zyrtarëve të Bielorusisë përfshir Lukashenkon. Kjo sipas i pritet të ndodhë në fund të këtij muaji. Gjatë një vizite në administratën greke të Kiprës Jugore, sekretari i shtetit i SBA-ve Mike Pompeo tha se vendet në rajon duhet të zgjidhin me rrugë diplomatike dhe paqësore çështjet lidhur me sigurinë, burimet e energjisë dhe detin. Sipas lajmeve në shtypin amerikan dhe ato grek, Pompeo në kuadër të vizitës së tij u takua me liderin qipriot grek Nikos Anastasiadis, ndërkohë që ishte i pranishëm edhe ministri i jashtëm i Kiprës greke. Në një deklaratë pas takimit, pasi bëri të ditur se tensionet në rajon nuk do të sjellin zgjidhje ndaj problemeve në Mezdhenjën Lindor, Pompeo tha se SBA-ja ka shqetësime të thella për aktivitetet që Turqia zhvillon në Mezdhenjën Lindor. Republika e Kiprës ka të drejtë të përfitojë nga burimet natyrore, përfshir burimet e hidrokarburantëve në zonën e saj ekskluzive ekonomike, tha Pompeo. Faleminderit për vëmendjen, mirëmbrëmje.